Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Sonte në edicionin qendror të lajmeve, ndër të tjera ju ftojmë të ndiqni. Presidenti Thaçi thotë se nisma për shfuqizimin e specialis nuk është kundër drejtësisë. Sipas tij, çështja nuk duhet dramatizuar. Riafirmohet angazhimi i Kosovës në koalicionin global kundër ISIS, se mbështet financiarisht. Prokurorët e gjyqtarët kosovar do të bëjnë me pagat më të mira në rajon. Pritën rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit. Realizohet për herë të parë nga mjekët kosovar operimi i aortës. Mjekët e vlerësojnë si sukses të madh. Në një intervistë të dhënë për Televisionin e Kosovës, presidenti Hashim Thaçi ka folur për zhvillimet e fundit në vend. Thaçi ripërsëriti qëndrimin se vendimet e kuvendit do t'i nënshkruaj, duke përfshirë këtu edhe nismën e deputetëve për shfuqizimin e gjykatës speciale. Sipas tij, një nismë e tillë nuk është kundër drejtësisë dhe se kjo çështje nuk duhet dramatizuar. Thaçi ka folur edhe për Euleksin, për atë se çka pret nga bisedimet me Beogradin dhe kur do të përfundojë çështja e demarkacionit me Malin e Zi. Presidenti po ashtu ka një porosi për spektrin politik në Kosovë. Ndjekim një pjesë e intervistës, të cilën të plot mund ta ndiqni pas këtij edicioni të lajmeve. Nisma e deputetëve të Kuvendit të Kosovës për shfuqizimin e gjykatës speciale po vazhdon që të jetë temë e debatit. Si e shihni përfundimin e kësaj situate, kësaj çështje? Pushtetet janë të ndarë dhe unë si presidenti i vendit do të luaj rolin tim kushtetues dhe ligjor. Iniciativat e qytetarëve, iniciativat e deputetëve, janë iniciativa që kemi pasur edhe më herët. Prandaj mendoj se as nuk duhet dramatizuar situata, por në të njëjtën kohë nuk duhet as nënvlerësuar. Vlerësoj se nisma e rreth 50 deputetëve është një nismë plotësisht kushtetuese, ligjore, proceduralisht e rregullt, që nuk e sfidon drejtësinë, por kërkon një alternativë. Prandaj mendoj që duhet shikuar në një rrafsh më serioz, më të përgjithshëm, jo nga prizmi partijak apo i egove të askujt. Unë kam tekstuar në vitin 2015 deri tek sot, themelimi i kësaj gjykate ka qenë i padrejt historikisht për Kosovën, por kemi sakrifikuar për shkak të zotimit të ndërkombëtarëve se do të na mbështesin edhe më fuqishëm për antarësim në UNESCO, për aplikimin e Këshillit të Evropës, për antarësim në Interpol, gjithashtu për themelimin e forcave armatose të Kosovës, sa më shpejt që është mundur për njohje të reja, por edhe që do të punohet edhe më tepër edhe për vetë Bashkimet Evropian, që të bindin edhe 5 vendet e Bashkimit Evropian që ta njohin Republikën e Kosovës. Për fatkeq kjo nuk ka ndodhur, prandaj njerëzit edhe reflektojnë, unë duhet të them shumë hapur se do t'i kryej obligimet e mia kushtetuese dhe çdo vendim të kuvendit do ta nënshkruaj. Sikur kjo iniciativë të ishte kundër drejtësisë apo sfidimi i drejtësisë, do isha i pari që do isha kundër. Jemi një javë më vonë tani, pra ka qenë javën e kaluar, u quajt një natë dramatike, edhe nga u vlerësua pastaj një ditë vazhdim nga analistë ndryshëm si një sfidim i marrëdhënieve në mes shtetit Kosovës, institucioneve të Kosovës dhe bashkisë ndërkombëtare. Unë ndihem shumë krenar që jam presidenti i një vendi, por edhe qytetarëve që janë mbi 90% të orientimit euroatlantik, të një populate më pro-amerikane, të një populate më pro-evropiane, madje edhe në vendet e Bashkimit Evropian dhe qytetarëve më pro-NATO-s. Prandaj nuk ka çmim dhe sakrificë do të mund të cënoj partneritetin e shtetit e Kosovës me vlerat euroatlantike. Por gjithçka që e kultivon dhe zhvillon demokracinë, askush nuk duhet t'i friksohet. Ndërsa duhet të theksoj se opinionet mund shfaqen boshla çfarë do që ka pasur opinione ekstreme në vitin 2015, tani kemi gjithashtu opinione pa menduara mirë, sido që tjetë ne jetojmë në demokraci dhe secili ka mendimin e vet të cilin duhet ta respektojmë. Si keni parë praninë e zyrtarëve, ambasadorëve tuaj atë ditë nëpër zyrat e liderëve të institucioneve të Kosovës? Nuk ka qenë diçka e jashtëzakonshme, ka qenë një interesim normal, ku më zhvilluar takime me ta dhe ku më shpreh opinionin tim. Ne duhet të jemi gjithmonë mirënjohës për interesimin që shfaqin komunitetit ndërkombëtar, por në fundit vendimet janë të njerëzve të zgjedhur nga populli dhe deputetët i thonë llogari vetëm votuesve të tyre para se gjithashtu dhe shtetit e vet. A pritet që kjo çështje të mbyllet në muajt vim, të kaloj në Kuvendin e Kosovës?
Vendimi viti 2015 është në fuqi, iniciativa e deputetëve dhe e qytetarëve të Kosovës, ata që kanë nënshkruar dhe ta shtojnë në procedurë, i takon Kuvendit Kosovës që të merr vendimin përkatës. Me debate të shumta po përcillet libri për presidentin Hashim Thaçi, i cili është në prag të botimit. Libri është shkruar nga Roger Boyce dhe Suzy Jagger. Në kohën kur polemikat për gjykatën speciale në Kosovë janë në kulmin e tyre, një libër që ngrej lart figurën e Hashim Thaçit është në prag botimi dhe ka shkaktuar debate të shumta. Libri mban titullin New States Modern Statesman, Hashim Thaçi biografi dhe është shkruar nga Roger Boyce dhe Suzy Jagger. Roger Boyce është gazetar britanik dhe redaktor diplomatik i gazetës Times, i cili ka eksperiencë në shkrimin e biografive politike. Suzy Jagger është zëvendës redaktore në të njëjtën gazetë. Libri me 320 faqe botohet nga Beatback Publishing dhe pritet të dalë në shitje me 16 janar. Në presidencë kanë deklaruar se nuk janë ata nësimtarë të këtij libri. Prezantimi që shtëpia botuese i ka bërë librit nis me kontekstin ndërkombëtar në të cilin perëndimi ka intervenuar ushtarakisht në Kosovë gati 2 dekada me parë. Libri përmban edhe opinionet të personaliteteve të rëndësishme botërore. Ish sekretari i NATO-s ka thënë se Hashim Thaçi ka qenë epicentër të dramës së Kosovës. Sipas tij, rrugtimi i Thaçit ka qenë i mbushur për plot me histori, jo vetëm të së kaluare së jashtëzakonshme, por edhe një të ardhmje shpresë dhënëse. Hashim Thaçi ka qenë epicentër të dramës së Kosovës, e cila dhe do të dominonte vitin e fundit të shekullit 20. Me kalimin nga studenti zjarr disident në komandant të UÇK-s dhe me pas edhe në kryeministër e president të shtetit të tij, rrugtimi i tij ka qenë i mbushur për plot me ngjarje dhe her pas her kundërthënës. Mirpo, Kosova sot vazhdon të jetë çështje e hapur dhe kjo është historia sinqert e një lideri të frikshëm të një shteti të vogël, me një listë gjatë historie jo vetëm të së kaluarës, por edhe një të ardhme shpresë dhënëse, thonë ndër të tjera Robertson në këtë libër. Ministri i Financave Bedri Hamza dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Greg Delavi nënshkruan memorandum mirëkuptimi me të cilin Shteti i Kosovës mbështet financiarisht koalicionin global kundër ISIS. Kosova përmes këtij memorandumi do të jetë e gatshme të përgjigjet ofrimit të ndihmës humanitare, ofrimin e ekspertëve për pastrimin e fushave nga mjetet e rrezikshme. Ministri Hamza tha se me këtë rast Kosova është rreshtuar krah shteteve mike. Ambasadori Delavi theksoi se është i kënaqur me faktin që Kosova e riafirmoi angazhimin e saj në koalicionin global kundër ISIS, duke potencuar se bashkëpunimi i tillë është bosht për luftimin e ekstremizmit. Prokurorët e gjyqtarët kosovar do të bëhen me pagat më të mira në rajon. Kështu ka deklaruar Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri, duke konfirmuar se vendimi i qeverisë për rritjen e pagave prek edhe sektorin e drejtësisë. Në konferencën e fundvitit bashkë me kryesuesit e Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe Këshillit Prokurorial, Ministri Tahiri ka thënë se pret që kjo të sjellë edhe rezultate konkrete në punën e tyre, sidomos në luftën kundër korrupsionit. Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri tha se për procesin e shumë përfolur të vettingut në sistemin e drejtësisë do të hartohet baza ligjore që mundson se procesi të jetë transparent dhe të mos dëmtohet askush. Presim që viti 2018 të jetë vit vërtet i fuqizimit të fundimit ligjit. Ju e dini që me projekt buxhetin që është miratu tashmë në Kuvendin e Kosovës, të dy këshillat po ashtu është para po një rritje ndjeshme, pra do të kemi edhe një rritje të numrit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, si edhe të rritje të numrit të zyrtarëve ligjor apo stafit mbështetës për gjyqtarë dhe prokurorë. Nehati Drizi, kryesuesi i KGK-s, tha se viti i ardhshëm do të jetë sfidues sa i përket llogaridhënies së transparencës. Ai ka përmendur edhe sfidat me të cilat janë përballur gjatë vitit 2017. Kurse sa i përket ngritjes së pagave, ai tha se kjo garanton që viti i ardhshëm të jetë viti i sundimit të ligjit. Kjo na shtyn neve që vërtet viti i ardhshëm të jetë viti i sundimit të ligjit, na nxit që të arrisim llogaridhënien, cilëtetin, performancën dhe efikasitetin në punën tonë. Edhe Blerimi Sufaj, kryesuesi i Këshillit Prokurorial, tha se Ministria e Drejtësisë gjithnjë ka marrë mendimin edhe të tyre sa i përket çdo vendimi, duke përfshirë edhe ngritjen e pagave.
Gjykata e Apelit ka arritur që në vitin 2017 të zgjidhë rreth 1200 lëndë më shumë se sa vitin e kaluar, me numër të gjyqtarëve të njëjtë sikurse vitin 2016. Kryetari i Gjykatës së Apelit Hasan Shala, në prezantimin e punës së gjykatës për vitin që po shkon, tha se institucioni që ai drejton, pavarësisht vështirësive që ka pasur, ka shënuar rritje të efikasitetit. Gjykata e Apelit ka arritur që në vitin 2017 të zgjedhë rreth 1200 lëndë më shumë se sa vitin e kaluar, edhe pse ishte me numër të njëjtë të gjyqtarëve si në vitin 2016. Kështu tha kryetari i gjykatës Hasan Shala në prezantimin e punës së gjykatës për vitin që po shkon. Ai tha se institucioni që ai drejton përkundër vështirësive që ka pasur ka shënuar rritje të efikasitetit. Vitin 2017 kemi kryer rreth 1200 lëndë më shumë se sa në vitin e kaluar, domethënë vitin 2016. Vitin 2017 po e mbyllim me afër 12.000 lëndë të zgjedhura, saktësisht 11.833 lëndë. Kjo shifër është rekorde që nga themelimi i kësaj gjykate në vitin 2013. Shala theksoi se në të gjitha departamentet, si në atë të krimeve të rënda, departamentin për të mitur, departamentin e përgjithshëm dhe atë për kundërvajtje, 100% i kanë kryer lëndët, derisa sipas tij suksesi ka munguar në lëndjet e çështjes civile. Këtu lëndë të pakryera kanë mbetë në këtë gjykatë domethënë 12.606 lëndë. Gjësa kemi filluar vitin 2017 me 11.266 lëndë. Gjërsa, në vitin 2017 kemi pranuar dhe 13.173 lëndë. Shifër kjo më e madhe që nga themelimi i gjykatës. Në total i bie që kemi pasur në punë 24.439 lëndë. Kreu i gjykatës së Apelit tha se kjo shifër e lëndëve mund të zvoglohet vetëm me rritjen e numrit të gjyqtarëve. Lidhja Demokratike e Kosovës do të vazhdojë të mbajë qëndrime të njëjta edhe në vitin e ardhshëm, kërshit temave të mëdha në interes të vendit. Kështu tha shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti në konferencën e fundit të vitit. Kur bëhet fjalë për interesin e vendit dhe të ardhmen e tij, Lidhja Demokratike e Kosovës do të vazhdojë të veprojë njësoj edhe në vitin e ardhshëm, tha Hoti. Ai tha se qëndrimi i LDK-s për votimin e temave të mëdha në kuvend nuk do të ndryshojë as në vitin e ri. Qëndrimet tona janë ato që kanë qenë më herët edhe për demarkacionin, edhe për asociacionin, edhe për dialogun me Serbi, edhe për ushtrinë dhe për çështjet e tjera. Këto janë çështje të rëndësisë nacionale dhe unë atë që pres edhe bëj thirrje në fakt që të ndërtojmë atë konsenzusin e nevojshëm për të adresuar këtë çështje. Hoti tha se LDK do të vazhdojë rolin e saj opozitare edhe në vitin e ri legjislativ, derisa shprehu bindjen se kjo qeveri nuk ka jetë të gjatë, sidomos sipas tij për shkak të vendimeve të fundit, siç është rritja e pagave, vendim ky i cili sipas Hotit ka edhe implikime buxhetore. Vendimi i fundit i qeverisë si kryeministrit ishte një anomali e llojit vet, i pamenduar, por që tash ka pasojë normalisht edhe për sektor tjerë, sepse ligji për gjykatat e thotë qartë që paga e kryetarit të gjykatës supreme është lidhet me pagën e kryeministrit, mandej e gjyqtarëve në gjitha nivelet e gjykatave është një farë shkallëshmërie se si përcaktohet. Tash këto janë implikime ligjore kur merret një vendimi i pa menduar. Këto komente shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti i bëri në konferencën e fundit për këtë vit, ku shpalosi buletinin e aktiviteteve të grupit parlamentar të LDK-s në vitin që po e lëm pas në kuvendin e Kosovës. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka marrë një vendim që lidhet me shtetin e Serbisë për importin e produkteve ndërtimore. Vendimi ka të bëjë me blokat të cilët tashetutje që do të hyjnë nga Serbia në Kosovë do të paguajnë taks shtesë për 2 cent në blok. Ky është vendimi më i ri që ka marrë Bajram Hasani, ministri i Tregtisë, në raportu me Serbinë, pas atij të miellit që ishte vlerësuar pa efekte për bujqit nga Federata e Bujqve, pasi sipas tyre vjen sasi më e madhe e grurit se sa e miellit. Në vendimin për blokat, thuhet se dogana e Kosovës udhëzohet që të ndërmarrë të gjitha masat për mbrojtjen e prodhuesve të materialit të ndërtimor me bazë nga argjila. Në këtë dokument tregohet se ky vendim hyn në fuqi nga dita e sotme.
Në përmbyllje të vitit, Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka tha se prioritet për vitin 2018 është energjia, miniera, teknologjia informative. Ai premtoi funksionalizimin e trepçës, tenderimin e Kosovës së re, si dhe ristrukturimin e ndërmarrjeve publike. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka tha se vitin e ardhshëm pritet të nisë implementimi i projektit Kosova e Re, por kjo pritet të ndodhë pasi kontrata me kompaninë amerikane të miratohet në kuvendin e Kosovës. Luka premtoi se prioriteti i ministrisë mbetet dekomisionimi i termocentralit Kosova A, si dhe gjetja e mjeteve për remont të Kosovës B. Ne jemi duke izvogluar kapacitetet energjetike të energjisë, domethënë se mbyllet Kosova A, që është rreth 600 MW, dhe bëhet Kosova e Re, që është 450 MW, domethënë kapacitetet energjetike të gjeneruar me lignit janë duke u zvogluar, por kjo bëhet me qëllim që ne normalisht do të fuqizojmë më tepër energjinë e ripërtërishme, por do të investojmë edhe më tepër në eficiencë, do të thotë në kursim apo në kërkesë më të vogël të energjisë. Trepça sipas Lukës do të bëhet me bord dhe menaxhment deri në qershor, si dhe do të kryhet vlerësimi i rezervave minerare. Nuk është bërë asnjëherë për trepçën rivlerësim i ri për rezervat. Ato që kanë zhvojë studimi fizibilitetit për shembull nga trepça tash që 1 muaj 2 faktikisht, dhe studimi fizibilitetit gjithmonë varet në rezervat siç kanë qenë të regjistruar në vitet e 70-ta, që janë valide, mos po them, edhe faktikisht nëse i pyet Departamentin e Minerave, ata besojnë më shumë në formën se si u bë atëherë se sa tash, sepse atëherë kanë qenë gjithmonë më pesimist. Ministri i Zhvillimit Ekonomik foli për liberalizimin e tregut të energjisë së ripërtërishme, si mundësi më e madhe për gjenerim të energjisë së pastër. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, Bajram Hasani, në Ferizaj premtoi që vitin e ardhshëm do të ketë grante për bizneset. Ndërkaq që në takim me kreun e Ferizajt, Ministri i Inovacionit dhe Ndërmarrësisë Besim Beqaj premtoi ndërtimin e qendrës së inovacionit. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe Qeveria e Kosovës do të jenë të përkushtuar që të fuqizojnë sektorin privat dhe si rrethoj t'i hapen rrugë krijimit të vendeve të reja të punës, është thënë sot në Ferizaj në kuadër të takimit të bizneseve lokale organizuar nga Kiesa. Të jap me rëndësi të veçantë prodhimit, sepse mendojmë që në krijimin e lerës re, në krijimin e produkteve, është një mundësi edhe gjenerimit punësimit, edhe zhvillimit vendit, edhe rritjes eksportit. Ndërkaq në takimin me kreun e Ferizajt, Ministri i Inovacionit dhe Ndërmarrësisë Besim Beqaj premtoi ndërtimin e qendrës së inovacionit në Ferizaj. Ferizaj është krijuar në qendër të ndërmarrësisë, e cila besoj që fuqishëm do të ndikon edhe në ekonominë e Kosovës dhe në ndryshimin e pasqyrës ekonomike të vendit. Kjo është një mbështetje shumë konkrete, sepse edhe atje folëm për mbështetje konkrete, por edhe këtu edhe më konkret folëm me Ministrin Beqaj për themelimin dhe për mbështetjen konkrete të një qendre të inovacionit dhe të ndërmarrësisë. Ferizaj llogaritet një ndër qendrat kryesore të zhvillimit ekonomik. Ministria e Mjedisit, Albena Reshitaj, tha se 100 ditë që i punës ka qenë frytshëm dhe premtoi intensitet më të madh në vitin që vjen. Gjithashtu ajo tha se secili prej 6 zëvendës ministrave të kësaj ministrie do të ketë punë në ministri. Një mjedis i pastër është vetjeta. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Albena Reshitaj, ka deklaruar se gjatë 100 ditëve të punës kanë arritur të dërgojnë në kuvend ligjin për ndërtime për leje, por gjithashtu janë angazhuar edhe për mbrojtjen nga ndotja e ajrit. Në një plan strategjik të zgjidhjes së këtij problemi, Ministria Reshitaj tha se me ndihmën e donatorëve të huaj pritet të ketë përmirësime të dukshme në këtë fushë. Kemi vendosur në plan të aktiviteteve tona veprimet konkrete për të ndikuar në uljen e nivelit të ndotjes së ajrit. Gjatë kësaj periudhe në këtë aspekt na kanë ndihmuar edhe donacionet, siç edhe pat faktikisht dua të falenderoj edhe një herë shtetin japonez që po na përkrah në këtë drejtim. Ajo e ka cilësuar si sukses të veçantë arritjen e marrëveshjes me banorët e Hadës dhe Shqipitullës për shpronësim nga pronat e tyre për cilë transmetuesi publik. Jam e lumtur që më në fund, pas shumë përpjekjeve, ne kemi arrit një marrëveshje. Faktikisht Korporata Energjetike e Kosovës bashkë me qytetarët
kanë nënshkruar kontratat për zhvendosjen e qytetarëve dhe ne si ministri kemi filluar me njerë procedurat për shpronësimin e tokave që janë në interes për të filluar procedurat e mijës sipërfaqësore dhe nëntoksore. Ministria tha se që nga janari i vitit të ardhshëm do të caktohen detyrat edhe për 6 zëvendës ministrat dhe do të punohet me intensitet më të lartë. Korporata Energjetike e Kosovës ka lëshuar në prodhime dhe blokun B2, ku prodhimi vendor i energjisë elektrike tani marrin në mbi 650 MW. Aktualisht Keku prodhon me 2 bloqe të termocentralit Kosova B, me kapacitet prej 540 MW në orë dhe me një blok të termocentralit Kosova A me kapacitet prej 130 MW në orë. Drejtori menaxhuesi i Kekut, Arben Gjukaj, ka thënë se po punojnë që në fillim të vitit të ardhshëm të kthejnë në operim të gjitha njësitë prodhuese që shkon deri në 780 MW. Gjukaj po ashtu ka sqaruar se Keku, biznesin kryesor, e ka eksploatimin e qymyrit, prodhimin dhe shitjen e energjisë me një çmim që reflekton koston e operimit, që siguron mbijetesën në treg dhe nuk merret me import të energjisë elektrike dhe nuk ka kompetenca të ngrit e hasul çmimet. Në kardiologji është realizuar për herë të parë nga mjekët kosovar operimi i aortës. Këtë operacion personeli mjekësor në QKUK e vlerëson si sukses të madh. Paciente 68 vjeçare nga Prishtina është paraqitur në gjendje të rëndë shëndetësore në QKUK. Pas intervenimit të parë të mjekëve të klinikës së kardiokirurgjisë, realizohet diagnostifikimi urgjent. Me këtë diagnostifikim konstatohet një nga gjendjet më vdekjepruese në urgjentat e sistemit kardiovaskular, qarja e aortës. Kjo gjendje shkakton vdekje në 90% të rasteve pa operim, kurse vdekshmëria me operim është deri në 75%. Ky operacion është realizuar për herë të parë në institucionet publike dhe me një sukses shumë të madh, thot drejtori i përgjithshëm i SHSKUK-s. Ky është operacioni i parë në Qendrën Klinike Universitare një disekacion i aortës, dhe është operacion mjaft i rëndë, vdekshmëria është shumë e madhe, për fat të mirë pacienti është mirë dhe ka raste që kanë pasur nëpër spitale private, ndoshta po me një mortalitet mirë, po do të them përparësia është se pacienti vetë në mënyrë urgjente po shpëtu jeta, kostoja do të kishte qenë shumë e lartë, dikon deri 25.000 po të ishte internuar dikon, pacienti është internuar fal në institucione publike me një ekip të përkryme. Ekipa e kardiokirurgjisë tonë ka dëshmuar se është e gatshme dhe për këto raste maksimalisht problematike, domethënë është kryer operacioni të një femën 68 vjeçare me probleme edhe më të hershme, është shkëlqyeshëm një operacion me vërtet i udhëhequr si duhet. Operimin e realizoi profesor doktor Adem Gërbollari me ekipin kujdestar doktor Arben Kutlovci dhe Shkëlzen Muriqi. Pacientja tani është plotësisht stabile. Shumë mirë unë kam qenë. Kretë këta djelë, këtu gra, këtu qika, kanë qefë më një mirë për këtë shpi. Skur me I pas ta familje temën. Jo veç që po thëmë me gëj, veç është qashtë. Me këtë po dëshmohet edhe një herë se shërbimi I kardiokirurgjisë dhe kardiologjisë është I gatshëm të përballet me gjendje më problematike të patologjive të sistemit kardiovaskular dhe se nuk ka nevojë për trajtim jashtë institucioneve publike sa I përket këtyre shërbimeve. Të përkujtojmë se një operacion I tillë mund të kustojë deri në 25.000 euro në institucionet private, por në QKUK ky operim bëhet pa pagesë. Është rivarosur në Izbic foshnja 6 muajshe e cila u masakrua nga forcat serbe gjatë luftës së fundit në Kosovë. Edhe një këtë ditë dhimbje u kërkua nga qeveria që të punojnë më shumë për zbardhjen e fatit të zhdukurve të tjerë. Është rivarosur trupi I pajeti foshnjes 6 muajshe e cila u masakrua nga forcat serbe gjatë luftës së fundit në Kosovë. Trupi I vrar I Dafina Qelajt së bashku me qindra banor të tjerë të fshatit Izbic të Skenderajt ishin dërguar në Serbi nga kriminalet serb për t'i zhdukur gjurmet e tyre. Por, pas shumë vite shpriteje, eshtrat e saj u kthyen familjes ku me dhimbje u rivaros në kompleksin memorial të varrezave të fshatit.
edhe pas 19 viteve dhimbja thuaj veç se thëlluhet nuk ka indikacione që mundet njeriu të shërej shpirtin, por në rastin e gjetjes së trupit e Dafines ju bashku gjithë martirëve këtu edhe pak a shumë është një ndjenje pak më e lehtë. Përfaqësuesi i familjes së personave të pagjetur Bajram Çerkini si dhe kryetari Skenderajt Bekim Jashari kërkuan nga qeveria të punojë më shumë për zbardhjen e fatit të zhdukurve të tjerë. Ende seriozitet duhen nuk ka as qeveria as ndërkombëtarët, po edhe ata njerëz të cilët neve na kanë shiruar që duhet na ndihmojnë të ndërzoojnë imazhet apo të ndërzoojnë dosijet se ku i kemi. Ky apel të shkojë në veshin e duhur edhe qeverisë tonë për mbështetje ndërkombëtare. Ndërsa njëri nga këshilltarët e kryeministrit Haradinaj, Jahja Luka, tha se ekzekutivi po punon në këtë drejtim. Qeveria e Kosovës nga ardha e kryeministrit Haradinaj është duke u marrë intensivisht me problemin e të zhdukurve dhe ne besojmë që viti 2018 do të jetë me rezultate. Në Kosovë numri i të pagjeturve që nga pas lufta është 1658 persona. Familja e Ramadan Poterës nga Podujeva sot është bërë me shtëpi të re. Shtëpia është ndërtuar në përkrahjen e qytetarëve të shumtë nga Podujeva dhe pronar biznesesh dhe nga bashkëdhetarët. Familja pesantarëshe Potera nga Podujeva është bërë me shtëpi të re falë ndihmës së njerëzve të vullnetit të mirë. Allah i shpërblet krejve që kalon për këtë shtëpi. Zoti i ruaj tënë me familje krejve. Zoti i shpërblet. Neve përshëndesim këtë iniciativë që kanë marrë mas pari afrimin me Fazi Veliun, pasi që shtëpia ju është djegur para një viti, dhe kështu që kemi marrë iniciativën së bashku, kemi lajmëruar përmes rrjeteve sociale, për medjave, dhe deshti Zotin, mbrana një kohë shumë të shkurtër, u kompletua ndërtimi i shtëpisë. Falenderojmë Zotin që na mundsoi të gëzohemi së bashku me këtë familje dhe falenderojmë gjithë ata që kanë qenë pjesëmarrës e sidomos e mërgatën që po na përkra në këto raste. Familja Potera ka jetuar në një dhomë të pabanuar pasi që vitin e kaluar si pasojë e energjisë elektrike i është djegur shtëpia ku jetonte. Reflektime demokratike është titulli i librit të ri të autorit Jakub Krasniqi. Përvoja e ish kryeparlamentarit të Kosovës është një përmbledhje e periudhave të ndryshme të përjetuara nga vetë autori, i cili shpalos pjesën nga to. Vetë autori Krasniqi nuk foli shumë për librin, por vetëm e sugjeroi atë si një udhërfyes për ata që duan të hyjnë në jetën politike. Botuesi i librit, Abdullah Zeneli, tha se ky libër është i vlefshëm. Vlerësime për librin dha edhe studiuesi letrar Adem Gashi. Bashkim Musliu, profesor shkrimtar dhe kritik, tha se kjo vepër do të shërbej për të ruajtur kujtesën historike dhe se ky libër përbëhet nga fjalimet e autorit kur ishte në pozitën e kryetarit të kuvendit dhe kryesisht pjesë nga jeta e tij në politikë. Reflektime demokratike është libri i 12 i radhës nga Jakub Krasniqi. Në vazhdim ju ftojmë të ndjekim deklaratat e dhëna në promovimin e librit. Konsideroj që një gjenerate që është në politikë, që apo ka hyrë në politikë, apo dhe ajo që do të hyrë në politikë, do t'i shërbejë. Nëse hyra në politikë është synim për t'i shërbyer publikut. Mendimet dhe reflektimet e Dr. Jakub Krasniqit në librin Reflektimet demokratike kanë peshë më të madhe, sepse janë të shqiptuara nga një njeri dhe nga një autor që nuk ka bërë kompromis me të vërtetën dhe me të drejtën. Ministri i Kulturës Kujtim Gashi ndau sot çmimin kombëtar për veprimtari jetësore Niket Dardani dhe çmimet vjetore për vepra muzikore për vitin 2016.
Çmimi për veprat vokalo-instrumentale dhe muzikoro-skenike i u nda kompozitorit Kreshnik Aliçkaj për veprën Përtej luftës së paqes. Çmimi për veprat orkestrale simfonike i u nda kompozitores Dafina Zeqiri për veprën Koncert për piano dhe orkestër dhe ai për veprat komerciale i u nda kompozitorit Mehdi Mengjiçi për veprën String Quartet nr. 4, ndërsa çmimi për veprat korale i u nda kompozitorit Rafet Rudi për veprën Deti i varreve të hapura. Të paktën 40 persona janë vrarë dhe dhjetëra të tjerë janë plagosur në një shpërthim në Kabul, në një kompleks që përfshin një agjensi lajmesh, qendër kulturore shiite dhe shkollë fetare, ka njoftuar Ministria e Brendshme e Afganistanit. Një shpërthim i hershëm të ajntën goditi një zonë pranë Agjencisë Lajmeve Afgane dhe qendrës kulturore shiite Tebjan në kryeqytetin Kabul, njoftojnë mediat lokale. Njerëzit e mbledhur në Tebjan po përkujtonin 38 vjetorin e pushtimit sovjetik të Afganistanit. Gra dhe fëmijë janë vrarë në sulm ku shumica e viktimave ishin vizitorë në qendër. Shpërthimi fillestar u pasua nga 2 të tjerë që dukej se synonin goditjen e atyre që po përpiqeshin të ndihmojnë viktimat. Përgjegjësinë për sulmin ende nuk e ka marrë askush, ndërsa raportet të pakonfirmuara kanë thënë se ISIS ka kryer sulmin, ndërkaq talibanët e kanë mohuar përfshirjen e tyre. Presidenti afgan Ashraf Ghani e ka quajtur sulmin krim kundër njerëzimit. Në një deklaratë ai ka thënë se terroristët kanë sulmuar xhamit tona në vendet tona të shenjta dhe tani qendrën tonë kulturore. Në muajt e fundit, i ashtu quajturi Shteti Islamik ka kryer sulme ndaj objekteve të komunitetit shiit në të gjithë Afganistanin. Të nderuar shikues, këto ishin informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbëjtje.